Assalamu alaikum. Imam Abu Hanifja zoti e më shiroft. Njëherë fal namazin e jacis mbas muezinit të xhamis. Ndërkohë muezini i xhamis lexon në namaz surën Zelzele. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بس يبرفندون نمازي جماعتي نيس تلرغوهت ثوت موزيني جاميس nuk mbeti në xhami vetëm se Imam Abu Hanifja. Ndërkohë, po e shikoja që Imam Abu Hanifja ishte i angazhuar me dhikr, me përmendjen e Allahut të lartësuar. Mendova me vete mos e pengoj dhe nisa të dal. E lash derën e xhamis hapur. Ndërkohë, thot kur erdha për të bërë ezanin namazit të sabahut, vi në xhami dhe shikoj imami ishte në të njëjtin vend që e lash, ndërkohë përsëriste fjalet, o ti i cili shpërblen për çdo grimce të mira, pra me të mira, o ti që shpërblen për çdo grimce të keqe, të këqija, ruaje robin tënd Nu'manin nga zjarri i xhehenemit dhe futa atë në mëshirën tënde. Më ndjeu se i ndjeu hapat e mia dhe tha, a erdhe ta fikësh kandilin? Thash jo, imam, u afru koha e sabahot. Imami më tha mua, mos i trego njeriu për atë çfarë peson dhe. Fali dy rekate namaz, fali sabahon me ne. Ndërkohë që ishte me abdesin e namazit të jacis. Dhe nuk i tregova njeriu, thot, derisa imami ndroi jetë. Subhanallah, çfarë njerëzish. Allahu e më shiroft imam Ebu Hanifen. Amin.